Nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi tek zhvillimet e fundit në rajon, kryesisht në Kosovë, duke patur parasysh edhe vizitën e ministrit Lavrov për mbështetjen që i jep Rusia Beogradit. Me mua në studio, zoti Arton dhe me Hasaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Shpeshherë komunikimet i kemi patur me Skype, kështu që kënaqësit ju kem studio dhe do doja të nisim pikërisht me këtë lajm nga ministri i jashtëm i Rusisë Sergej Lavrov pas një vizite zyrtare në Beograd ka bërë thirrje për formimin e Bashkimit Komunave me shumicë serbe në Kosovë, madje duke kritikuar BE-n se nuk po ushtron presionin e duhur ndaj Prishtinës. Si e shihni, ka është një debat në fakt sa i përket asociacionit? Po ashtu është edhe me gjasë edhe gjithë çështja e dialogut që tash po zhvillohet në Bruksel, po lidhet me çështjen e krijimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, siç edhe parashihet në marrëveshjen që është nënshkruar në Bruksel. Po në atë marrëveshje po ashtu shkruhet një paragraf i cili flet që në momentin kur krijohet statuti për krijimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, ai statut duhet të kalojë në gjykatën kushtetuese në Kosovë e pas saj pastaj të fillohet me krijimin. Kështu që ajo marrëveshje pas analizës që është bërë nga ana e gjykatës kushtetuese në Kosovë ka dalë që ajo marrëveshje shkel parimet të bazë të kushtetutës sonë, madje flet për diku shkeljen e 26 parimeve që i njeh kushtetuta jonë, prandaj si e tilla ajo marrëveshje nuk mund të implementohet, kështu që mund të flasim për krijimin e një asociacioni me komunave serbe që mund të jetë pak a shumë i ngjashëm me asociacionin e komunave që ne kemi në Kosovë, por që nuk ka kompetenca ekzekutive, po sidoqoftë edhe në rast se vazhdohet me krijimin e asociacionit të tillë pa kompetenca ekzekutive siç kërkon në mënyrë të vazhdueshme Serbia, atëherë prap ai duhet të shkojë në gjykatën kushtetuese për të pa gjykata kushtetuese sepse a është apo nuk është ai statut në konform parimeve që i njeh kushtetuta jonë. Pra në këtë moment nuk mund të flasim për krijimin e një asociacioni, siç e thot marrëveshja e Brukselit, për shkak se tash ajo marrëveshje ma është rrëzuar nga gjykata kushtetuese dhe si e tillë nuk mund të implementohet. Mund të jetë rreziku që në dialogun që po zhvillohet në Bruksel të kemi një marrëveshje të re, e cila flet për një asociacion ndoshta ndryshe, po deri me tash në bazë asaj çka ka nuk besoj dhe nuk mundet askush për me kriju një asociacion siç e thot marrëveshja e Brukselit derisa këtë ka rrezuar gjykata kushtetuese. Ndërsa e referuar pikërisht dialogut mes Serbisë dhe Kosovës, së fundmi duket se ka një rikthim të Madeleine Albright si dërguara e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për procesin e dialogut, duke qenë se e njeh situatën, terrenin, por gjithashtu edhe gjuhën serbe. Si duket ky rikthim i zonjës Albright në diskutime për dialog? Ky për shqiptarët në Kosovë, për Kosovën, po njëkohësisht mendoj edhe për Ballkanin do të ishte një lajm shumë i mirë, për shkak se nuk besoj që ka ndonjë zyrtar të lartë që ka punuar në State Department dhe që njeh më tepër më mirë rrethanat në Ballkan. Kështu që involvimi i zonjës Albright në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë mendoj që do të jetë shumë i frytshëm dhe shumë i duhur dhe besoj që në rast se ndodh kjo edhe do të jetë një përfundim shumë i shpejtë ndoshta i procesi dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe shumë shpejt edhe mund të arrihet një marrëveshje për shkak se ajo njeh shumë mirë rrethanat në Ballkan, edhe njëkohësisht edhe autoriteti i saj është shumë i respektuar në Ballkan, kështu që mendoj që në rast se ndodh kjo mund të konsiderohet një lloj mrekullie që ndodh sidomos për Kosovën, ndërsa e dim që në të kaluarën ish ambasadori Grenell ka pas një qasje kitë më ndryshe, edhe nuk i ka njohur fare rrethanat në Ballkan, derisa shpesh herë ka huqë edhe për pozitën gjeografike të Kosovës se ku prandaj involvimi i zonjës Albright mendoj që do të ishte një lajm shumë i mirë edhe besoj që do të jep të shtys dialogut që të shkojë drejt përfundimit, në që të mos mbesim vite duke diskutuar dhe të mos kemi asnjëherë një marrëveshje që mund të jetë implementueshme. Një nga arsyet pse pati një pezullim të situatës me dialogun, arritjen e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë ishte pikërisht vendosja përpara bankës së të akuzuarve të ish-krerëve të UÇK-s në gjykatën speciale të Hagës, por nuk janë të vetmit pasi së fundmi janë kryer seanca edhe për të tjerë përfaqësues. Në këtë situatë është krijuar edhe një vakum, një tjetër situatë ndoshta e vështirë për politikën në Kosovë për çështjen e zgjedhjes presidentit të Kosovës. Si vazhdon, si vijon të jetë dinamika e zhvillimeve në Kosovë për zgjedhjen e presidentit? Kushtetuta jonë ka parapo që domosdoshmërisht duhet të ketë një debat dhe një diskutim ndërpartijak
kur vjen koha për mos zgjedh presidenti. Për arsye sepse ka parapo që duhet të jenë 80 deputet nga 120 sa i ka Parlamenti i Kosovës, duhet të jenë praneshëm në sallë momentin kur fillohet procedura e zgjedhjes së presidentit. Andaj për me siguru 80 deputet në sallë, duhet një kompromis dhe një diskutim me gjitha partive politike që sot ne i kemi në skenë. Për këtë arsye nuk po ndodh kjo, pra ka një polarizim të skajshëm të partive politike në Kosovë, edhe për shkak të kësaj ne kemi një ngërç sa i përket problemit të zgjidhjes së çështjes si president që po quhet, për shkak se nuk kemi një diskutim ndërpartiak dhe nuk kemi kompromis mes partive politike për të siguruar 80 votat e nevojshme për me qenë në parlament për me fillu procesi i zgjedhjes. Andaj në rast se vazhdon kështu siç po shihet tash, më gjasë shumë shpejt mund të kemi zgjedhje të parakohshme në Kosovë, sepse kushtetuta jonë e parashë kështu. Në rast se dështon procesi i zgjedhjes së presidentit, vendi automatikisht shkon në zgjedhje të parakohshme, e që prej atij momenti duhet maksimalisht brenda 45 ditëve të mbahen zgjedhjet në Kosovë. Pra, në mungesë të mirëkuptimit dhe të harmonizimit të qëndrimeve mes partive politike që janë brenda koalicionit tash për tash, që është LDK-AK dhe Nisma, dhe Partisë Demokratike dhe Vetëvendosjes që janë në opozit, vendi rrezikon prapë me shku në zgjedhje. Ka pretendim nga PDK-ja, ka pretendim nga AK-ja, ne kemi parë në fakt shpesh herë një lloj presioni në thonjza do ta quaja edhe të kreut të AK-s, që nëse nuk do të zgjidhej ai si presidenti i ardhshëm i Republikës Kosovës, do shkonte vendin në zgjedhjet parakohshme. Pse ka mungesë konsensusi sipas jush? Derisa ka ardhur presidenti Thaçi në pushtet në pozitën e presidentit, nuk kanë lakmu shumë asnjë parti politike për pozitën e presidentit, sepse kanë konsideruar si një pozitë që është pak a shumë formale, ceremoniale, cila nuk ka shumë kompetenca ekzekutive dhe kushtetuese. Prej momentit kur zoti Thaçi është zgjedhur president dhe ka ushtruar funksionet e tij kushtetuese, pastaj ka krijuar me ndërtu percepcioni që ka fuqi politike presidenti. Dhe tash gjitha partitë politike e dëshirojnë këtë pozitë. Dhe ka realisht fuqi politike presidenti? Ka realisht fuqi politike, kogja shumë, për shkak se shumica funksioneve që emrohen, qoftë në sistemin gjyqësor, kushtetues dhe në institucione tjera të pavarur, siç është Agjencia e Inteligjencës dhe të tjera, gjithmonë emrohen bashkëpunim kryeministri me presidentin. Pastaj presidenti ka edhe të fuqinë e tij që po jep mandatarin për me kriju qeverinë, që ne e pam se çfarë ndodhi me rrëzimin e qeverisë kurte dhe pastaj kalimi i mandatit tek Lidhja Demokratike si parti e dytë. Pra, zoti Thaçi ka kriju, themi, një pushtet faktik si president në Kosovë, duke interpretuar normat kushtetuese, dhe tash gjitha partitë politike po e lakmojnë atë pozitë për shkak se është një pozitë që jep mandat 5 vjeçar dhe secila partitë politike po e dëshiron atë pozitë. Nuk është vetëm AK-ja, ose zoti Haradinaj që synojnë pozitën e presidentit, njëkohësisht ka edhe Partia Demokratike, po jo publikisht, nuk thuhet, po në përpasken ka diskutime që edhe LDK kërkon këtë pozicion, madje ka pas diskutime edhe informata në publik që vetë zoti Mustafa si kryetari i LDK-s e kërkon këtë pozicion, madje ka pas diskutimin publik që ka pranuar në një farë mënyrë me lëshuar edhe qeverinë vetëm për ta marrë presidencën, pra zoti Mustafa ose Lidhja Demokratike e Kosovës. Pra ka kogja shumë interesime për pozitën e presidentit në këtë moment. Andaj, për shkak të gjitha këtyre interesimeve që sot janë, nuk po mundet më arrit kompromisi i partive politike për me shku drejt zgjedhjes së presidentit, që vendin mundet me dërgu në zgjedhje, e që është një rrezik nëse vendi shkon në zgjedhje. Për shkak se ne tash kemi një ushtruesi detyres së presidentës, e cila me kushtetutë ka vetëm 6 muaj mandat. Pra ka fillu dikum nëse e mbaj mend sakt me 6 nëntor ka marrë mandatin dhe ka deri me 6 maj. Nëse zgjedhjet mohen diku në mars, ne dim se në Kosovë zakonisht vonohen procedurat e shpalljes së rezultateve, certifikimit të rezultateve, pastaj deri tek arritja e një marrëveshje mes partive politike për me kriju një koalicion paszgjedhor për me fillu procedurat për zgjedhjet të qeverisë, edhe kjo ku rrezikon që me kalu 6 muaj. Edhe në atë moment, zonja Osmani, që tash është ushtruesi i detyrës së presidentit, nuk vazhdon me qenë presidente dhe pastaj vjen rreziku se kush duhet ta zavancoj zonjën Osmani për ta jap mandatarin për krijimin e qeverisë. Pra duhet pastaj prapë të kalojmë në gjykatën kushtetuese, të japet një interpretim i ri se kush duhet ta zavancoj zonjën Osmani e që të vazhdojnë procedura që me gjas mund të vijë vera dhe ne mund mbesim prapë pa qeveri. Andaj mendoj që është shumë e rëndësishme që partitë politike, nëse për një mend mendojnë që vendi duhet me shku në zgjedhje, mund të akordohen për atë,
po fillimisht të diskutojnë dhe të A japin ka patur zgjidhje. një takim mes gjitha forsave politike? Jo. Ende nuk Madje është mendoj zhvilluar? që Koxhamoti nuk ka ndodhur një takim i tillë i gjitha forcave politike në Kosovë, edhe nëse ka ndodhur takime të tilla ka ndodhur te njerëzve që nuk janë në hierarkinë kryesore të partive, po disa zyrtarë të partive që janë taku, po asnjëherë nuk ka ndodhur që liderët e partive politike në Kosovë me u taku dhe me diskutu çështje të tilla apo çështje të tjera që lidhen me dialogun apo me interesin e Kosovës si shtet apo me interesin kombëtar. Nuk ka takime të tilla, ka post lajmërimi që mund ndodhi takimi i tillë me ftesën e kryetarit të LDK zotit Mustafa, po ka dështuar takimi i tillë dhe pritet ndoshta ditë të ardhshme me post takime të tilla në mënyrë që për një moment me jap zgjidhje, me tregu që apo shkon vendi drejt zgjedhjeve apo thjesht po gjeni mirë kuptim sa i përket çështjes së zgjedhjes së presidentit. Dhe pikërisht nëse ne do t'i referohemi ngjarjeve të fundit se përket të zgjedhjeve, duket se LDK-ja tashmë ka humbur bastionin e saj për më shumë se 20 vite, Nga pas lufta. Po, në Podujev. Këtë e ka quajtur zoti Kurti si referendum, pra zgjedhje e cila jep pikërisht shpresën e zgjedhjeve të ardhshme. Të paktën kështu ai e citon. Si parashikohet, nëse shkojmë në zgjedhjet parakoshme pra në Kosova, do të ketë njëjtin besim zoti Kurti në formimin e qeverisë së ardhshme? Mund të ketë rritje, që rritja mund jetë kogja e madhe, po jo ndoshta si rasti i Podujevës, për shkak se rezultati në Kosovë gjithmonë derivan ndryshe në zgjedhjet lokale dhe ndryshe në zgjedhjet parlamentare. Por ka parti politike që performojnë mirë në zgjedhjet lokale dhe marrin shumë komuna, siç është AOK-ja që është partia e dytë me numër të komunave në Kosovë, po në zgjedhjet parlamentare kanë një performancë më të dobët edhe kanë një përqindje më të vogël të votave që i marrin. Mendoj që vetëvendosja ka një rritje dukshëm të madhe, po jo për me arrit me kalu 50% që ka kaluar në Podujev, sepse Podujevën e fitoj pa ballotazh. Pra, do duhet sërish të bënte aleancë atëherë. Po me gjas po këtu është edhe problemi prap që mundet me u përsërit situata njëjtë çfarë e kemi tash. Pra, edhe nëse shkojmë në zgjedhje, edhe nëse mundet maksimalisht vetëvendosja me i marrë deri në 45 deputet, po hajde mundet me shku deri në 50, që është kogja e pamundshme me sistemin tonë zgjedhor çfarë e kemi. Prap 10 deputet janë të minoriteteve jo serbe, bëjnë 60. Prap ka me pas nevojë për një partner tjetër për me kriju qeveri një herë, e që pastaj ai partner nuk ka me qenë i mjaftueshëm për me kriju kvorumin për 80 deputetëve në Kuvend Kosovës për me fillu procedurën e zgjedhjes presidentit që duhet të fillojë më një herë, sepse Kosova mbetet pa president. Prandaj prap mund të vim në një situatë të tillë çfarë jemi sot, pra në një ngërsh të tillë politik, që mendoj që edhe zgjedhjet nuk i japin zgjidhje çështjes së presidentit për shkak se prap mund kemi të lashët e tilla. Po e marrim shembull nëse vetëvendosja fiton zgjedhjet e merr koalicion AOK, që është parti më e vogël se sa LDK dhe PDK, dhe e bën një shumicë që mund të jetë diku 65, 70 deputet, po prap nuk janë mjaftueshëm për me jap zgjidhje presidentit dhe prap ka me pas nevojë vetëvendosja me AOK me kërku vota nga PDK ose nga LDK ose të paktën me kriju kvorumin e nevojshëm në Kuvend për me zgjedhur çështjen e presidentit. Pra prap mund mesim në një ngërç. Dhe duket që është një betejë e fortë kjo zgjedhja e presidentit në këtë situatë. Është kriju betejë e fortë tash viteve të fundit për shkak se në fillim nuk ka qenë diçka. Aty unë e thash që asnjë parti politike nuk e ka lakmu këtë pozicion dhe tash së fundit gjitha partitë politike po e lakmojnë. Mëse duket zoti tha që kanë nxjerrë në pa pikërisht kreditet që ka ky post. Po për shkak se presidentja që ka qenë para zotit Thaçi ka qenë një presidente që ka ardhur nga një kompromis ndërkombëtar dhe i partive politike, dhe nuk është që e ka ushtru pushtetin, si të themi, të plot ose kompetencat e saja, nuk është marrë shumë me çështjet politike, ndërsa zoti Thaçi përkundër asaj është marrë me të gjitha aktivitetet politike edhe ka vazhdu me ushtru funksionin e tij, që shpesh herë është konsideruar që po merret me kompetenca jo kushtetuese, po që deri më sot nuk kemi pas një vendim të tillë nga gjykata kushtetuese. Po situata është kjo që edhe në rast se tash dështon zgjedhja e presidentit, edhe pas zgjedhjeve mund të na përsëritet situata e njëjtë. Kjo për shkak se në momentin kur është shkruajtur kushtetuta jon, qëllimisht është lejuar që 80 deputet me qenë pranershëm, në mënyrë që partitë politike me i nxit që me ndërvepru njëra me tjetrën kur vjen çështja e zgjedhjes së presidentit, e që pastaj prej zgjedhjes presidentit tutja nuk mund të jetë më partijak, po duhet të jetë një unifikues i faktorit politik në vend dhe thjesht nuk guxon të ushtroj aktivitete politike partijake. Dhe masaj, do doja ndaleshim pak edhe tek procesi i gjykatës speciale në Hag, ndaj shkrerëve por edhe të tjerë përfaqësues të UÇK-s. Sigurisht që edhe mediat në Shqipëri dhe njohon
teksa duket sikur kjo gjykatë speciale përbaltos disi edhe figurën dhe e UÇK-s dhe pavarësinë e Kosovës. Në Shqipëri, në Tiranë, është ngritur një komision i posaçëm i Kuvendit, i cili në seancën e radhës kërkon që të dëgjojë ish eurodeputetin Dik Marti për sqaruar akuzat e ngritura në raportin e tij sa i përket shtëpisë së Verdha. Është iniciativë e duhur në këtë situatë sipas jush? Ve duhur mundet me qenë, po shumë e vënuar. Për shkak se tashmon jemi para një situatet kryer që ai raport ka kaluar në Këshillin e Evropës, e prej saj ka kaluar në një rezolutë dhe para asaj rezolute ne kemi marrë obligime dhe kemi votuar një ligj në Kuvend Kosovës, i cili ai ligj parashë edhe krimin e dhomat specializuar. Ato dhoma janë krijuar dhe tashmë kanë filluar me vepru dhe kanë ndodhur edhe flet arrestimet e para ose edhe akuzat e para që janë më. Tash ato që diskutohet në një farë mënyrë nuk është që ka me pas impakt direkt sa i përket se çka ka me bëjë gjykata speciale dhe se sa ka me akuzuar, se sa ka me dëmtu gjykata speciale UÇK-n, po të paktën mendoj që po mundet me qenë pozitive një diçka e tillë për faktin se akuzat që janë vendosur nga Dik Marti në raportin e tij flasin për trafikim të organeve, madje e lidhin edhe Kosovën dhe Shqipërinë bashkë, ku flitet që atje janë marrë njerëzit, janë prunë Shqipëri, janë marrë organe kryera janë akuzën tani në gjykatën speciale nuk përmendet. Po pikërisht për këtë arsye mendoj që është pozitive me u diskutu kjo dhe me u kriju ky komision dhe me kërku llogari nga ish deputeti Marti për me jap llogari se ku janë ato burime ose informacione ose dokumentacione që ti ke që dokumentojnë që ka ndodhur kjo, sepse gjithçka ka nisë për këtë çështje, pra ka nisë për çështjen e trafikimit me organe dhe në fund ne përfundum në një gjykatë që po merret këtë me diçka tjetër dhe që as nuk ka. Po, shërben këtyre të akuzuarve sot që ndodhen në absolut. Jo, kjo nuk ka asnjë ndërlidhje me atë. Këto akuzat tashmë janë publike, janë konfirmuar, procesi gjyqësor ka filluar, kështu që nuk mund të pas kur fare impakti sa i përket të akuzuarve atje. Ata tash kanë shkuar atje dhe kanë me jap përgjegjësi për secilën pikë të aktë akuzës që kanë, e që në bazë asaj çka unë kam lexuar dhe analizuar në asnjë për aktë akuzave që sot janë ngritura, nuk flitet për trafikim me organizuar, por flitet këtë për diçka tjetër, flitet për krime të tjera që lidhen me fundin e luftës dhe me pas luftën. Jemi në sekonda limit, por do doja gjithsesi një opinion tuaj. Si do duhet që Shqipëria të ndihmojë në këtë proces Kosovën apo gjithë të akuzuarit në gjykatën speciale? Në aspektin e gjykatës speciale mendoj që askush nuk mundet me ju ndihmu, për shkak se ka akuza dhe tash është çështje drejtësisë dhe drejtësia duhet me u marrë me atë çështje. Ne kemi pranuar, kemi krijuar gjykatë, tash duhet t'i rrim mbrapa. Ajo që ka duhet Shqipëria apo dhe Kosova është thjesht të mos merren shumë me deklarata ndoshta politike sa i përket kësaj gjykate, sepse vetëm munden me dëmtu procesin, do të ta lejojmë si proces të tillë të vazhdojë dhe të shohim se si ka me funksionuar, që mendimi im është që pjesa më e madhe atyre akuzave kanë më hedh poshtë sepse për një mend janë të paqena dhe janë akuza që më tepër në ato akuza mundesh me pa politikë sesa që mundesh me pa drejtësi. Ajo që Shqipëria dhe Kosova munden me bë bashkë është më tepër me pas një unifikim të faktorit politik, sidomos sa i përket disa çështjeve që janë nacionale, e që këto çështje nacionale mendoj që lidhen sidomos me çështjen e dialogut që po zhvillohet në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse Shqipëria dhe Kosova kanë mujt me arrit me pas një pajtueshmëri për këtë çështje, atëherë mendoj që kjo ka me qenë ndihma më e madhe që mund t'ju japet edhe të akuzuarve që janë atje, po edhe gjithë shqiptarisë në përgjithësi. Demase, faleminderit shumë që ishit me mua. Faleminderit juve.